Zotë Maxhiri, duam dalim pak tek ajo që ju sapo thatë, pra që Vuçi donte të dilte mirë tek ndërkombëtarët, por shpesh është analizuar dhe në media që këto tensione që po ndodhin tashmë në veri të Kosovës janë si një dhurat për, për presidentin e Serbisë, Aleksandar Vuçić. A e mendoni edhe ju njësoj? Po janë një lloj dhurate, sepse presidenti Vuçić mezi pret që ta dëshmoj një loj viktimizimi të populatës serbe në veri. Edhe pse populata serbe atje është dominuese, pra edhe pse shteti i Kosovës nuk e ka fuqin e plot në pjesë të Kosovës, pra në veri, mirë po vazhdimisht presidenti Vučić thot që shteti i Kosovës po i sulman, po i po dëshiron që ti shpërgull serbet nga veriu, dhe edhe pse ligjërisht ata kanë fuqi të madhe, lista serbe ka fuqi shumë të madhe, kryetarë të komunave kanë qenë gjithë serb, pra realisht, institucionalisht kanë pas fuqi, në polici kanë qenë serbet, në gjyqësi, në sistemi gjyqësor kanë qenë serbet, pra nuk janë të vërteta ato pohime propagandistike të presidentit Vučić, i cili gjithmonë i stërzmadhon ato rastet e kështu më radhë. Pra ka pas raste kur një serb është arrestuar për një krim ordiner që ka bërë dhe ai ka thënë ja policia serbe po i bën presion serbe e kështu më radhë. Pra gjithmonë e ka viktimizimin dhe për këtë arsye gjëja fundit që shteti i Kosovës duhet ta bëj politikanët është që t'japin ndonjë arsye reale që ai pastaj ta hiperbolizoj këtë çështjen e viktimizimit dhe me zgjedhjen e katër kryetarëve shqiptar në pjesët ku janë 90% serb dhe pastaj me tentimin që këta kryetarë ta funksionalizojnë pushtetin e tyre në mënyrë shumë të madhe, pra me një diapazon me kapacitet shumë të madh, duke marrë vendime shumë të rëndësishme për njerëzit të cilët nuk i kanë votuar. Pra duke mos e pas legitimitetin, sepse ne jetojmë një demokraci përfaqësuese dhe natyrisht që secili kryetari bashkisë, secili person që zgjidhet duhet ta përfaqësoj vullnetin politik të qytetarëve të cilët ai do t'i qeverisë. Në këtë rast nuk ka ndodhur dhe gjithë kanë kërkuar që të ketë një profil më të ulët të këtyre kryetarëve në mënyrë që të mos ketë, të mos konsiderohen si provokime. Por kjo nuk ndodhe dhe pastaj filloi cikli i dhunës dhe fajsimet ndërkombëtare për Kosovën, gjë që nuk do të jetë një pikë e mirë në historinë e re të Kosovës.